I anime televizionin tema, VIP intervise ne vazhdojmë me Visara Zemin, koordinatorin e rrjetit të organizatave civile COSID. Visar, cilë është qëndrimi i aliatëve tanë perëndimor, por edhe i fqinjve tanë lidhur me ndërtimin një termocentrali cili gjeneron rrymë me mbetjet e fosilive, pra me mbetjet e ngurta, me qymyr. Kur e dim që në Evropë tashmë është trendi është i mbylljes së tyre dhe nuk ka më termocentrale të reja. Shumë pak ka ose shumë të vogla janë trendet për termocentrale të reja. Janë 4 ose 5 në krejtë Evropën që janë para pa më ndërtu këto vitet e ardhshme. Çka thonë fqinjt? Se ne e dim që ne e peshojmë Prishtinën se çështja është gjendja e ajrit në Prishtinë. Çka thonë fqinjt? Por realiteti është që Serbia dhe Bosnia po tentojnë të ndërtojnë akoma termocentrale me qymyr. Mirë po ata kanë gjetë një formulë tjetër dhe një drejtim tjetër ku janë orientuar nga investimet kineze, cilat i shpërfillin gjitha standardet të cilat janë mjedisore dhe sociale. Në rastin e Kosovës re, ne kemë bankën botërore cila po tenton të jetë një garantues i këtij procesi. Tjep një kredi garancioni, më pas të ndihmoj institucionet që të gjenë pjesën tjetër të kredis për investim. Dhe në këtë rast, COSID-i në qdo 6 muaj është prezent në takimet e Bankës Botërore me qenë se është aktori kryesor i këti procesi. Qka ndodhë në Bankën Botërore është se vetëm Amerika mundohet të apërkra akoma të termocentralin e ri, ndërsa shumica e shteteve evropiane janë disa për tyre janë kundër, disa për tyre akoma nuk kanë dalë me qëndrim, mirë po nuk e shofin si alternativ investimit me qëmyr, sidomos në këtë periudhë kur zhvillimet e fundit shkojnë ka teknologji të cilat janë të burimit të ripërtreqme. Pra, Amerika duket se shtyen për shkak se investitori tyre është pjesë e procesit, ndërsa shtetet e tjera e shofin të pak më ndryshe këtë situatë dhe për Bankën Botërore, ky është projekti i fundit, ku ata tentativisht mund të investojnë në një projekt me qymyr. Mirë, kur jemi tek administrata amerikane, deri në administratën e kaluar, e dim se ka pas politikat e gjenerimit të energjisë elektrike me mbetjet fosilore, kanë qenë të ndaluara, pra për krahja, nga vetë administratë amerikane, ata e kanë pas një moratorium në SBA, dhe ky ka qenë edhe një armë shumë e fuqishme e juja në ndaj Bankës Botërore, si argument i fuqishëm. Mirë po, me administratën e re të Trumpit, ai si duket ka pak vizion në këtë aspekt, ka deklaru publikisht se do të tërhiqet nga disa marrëveshje ambientale që SBA e kanë nëshkru në nivel ndërkombëtar. A është ky një disavantazh i COSID-it? Shqipe, plani i prezidentit Obama për ndryshimet klimatike në ka ndimua neve që këtë projekt të mundohemi të fusim në kuadrë të ati plani të administratës Obama. E dim që qëndrimi i prezidentit Trump është ndryshe, mirë po nuk presim që ato plane dhe ato strategji të rivokohen komplet nga prezidentit Trump, për shkak se duhet të kuptojmë që Amerika nuk është e vetme në këtë fushën e luftimit të ndryshime klimatike, por është një aliancë shumë më e gjatë. Sigurisht që prezidenti Trump mundohet që të rikthej prap investimet në fushën e, ose në burimet fosile, mirë po e shohim pak si problematike dhe mos tem të pamundur. Do të thotë, tjetër gjë është ajo që ka folur presidenti Trump gjatë fushatës elektorale, mirë po realiteti duhet të jetë pak më ndryshe. Në rastin e Kosovës së re, a ndikim nuk presim që duhet të reflektoj, ha? Të reflektoj diçka, por do të kjo mbetet të shifet se si dhe qëfar do të bëj administrata e presidentit Trump në muaj dhe vazhdim. Gjithsesi, në Kosovën e re, aktori kryesor është Banka Botërore, me cilën potenton të ajap atë garancionin bankar parcial, dhe aty Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë një votë, ndërsa vendimin e bankës
botërore e kanë shumë shtete. Do të thotë duhet del në board, pastaj boardi të votojë nëse është ose nuk është në favor të Kosovës së Re, pra kanë peshë dhe votat e shteteve tjera. Është folur dhe flitet shumë për energjinë e ripërtritshme. Cilat janë resurset tona, a kemi interesim, cilat janë politikat për promovimin edhe për thjesht për joshen e investitorëve në këtë fushë dhe a ka investitorë që janë të interesum të investojnë në Kosovë ose nëse nuk janë, cilat janë ankesat, cilat janë kërkesat e tyne? Jënë dy aspekte që kisha dashur me i përmend. E para është që burimet e ripërtritshme me anë të strategjisë energjisë Kosovës janë të marginalizuara nëse mund të them, ose janë të mitiguara në aspektin e rëndësisë të tyre që kanë në strategjinë energjisë. Dhe në anën tjetër... Do më thonë, ta kuptoj mirë. Janë resurset mirë po në letra po minimizohen, apo? Jo, resurset, shqipe, qeveria Kosovës asnjëherë nuk ka bërë në studim, në hulumtim për të parë se cilat janë resurset në fakt. Kosidi, me partnerët e ti, ka arrit të bëj disa modelime për parë se cilat janë kapacitetet e burimit të ripërtritshme në Kosovë, të cilat mund të funksionalizohen në një periudhë deri në vitin 2025. Ku kemi gjasat më të mira? Gjasat më të mira janë të energjia diellore dhe energjia e erës. Këto dy aspekte janë ato të cilat ne do të duhet të fokusoheshim dhe të mundohim të thithim investime nga jashtë. Mirë po, çka dashta me thonë me aspektin e strategjisë është se momentin kur ti e drafton ose e harton strategjinë energjisë për të maksimizuar përdorimin e qymyrit në vend, atëherë jetë shumë pak hapsirë për interesimin e kompanive që të investojnë në burimit të ripërtritshme. E parë, e dyta, arritja e këtyre caqeve, do të thotë, ose arritja e këtyre investimeve, funksionalizimi tyre, në shumë aspekte është bllokuar edhe nga zyra regulatorit energjisë. Çka duhet të them me këtë? Për një kompani, për të fituar licencën e fundit që të prodhojë energji elektrike, duhet të kaloj 18 deri në 21 zyra të ndryshme për të marrë këto licenca. Dhe kjo është një byrokraci e pa parë, sepse në momentet caktuara investitori lodhet në mes të procesit dhe tërhiqet siç ka ndodhur rastet e mëhershme. Çka kemi kërkuar na është që qeveria e Kosovës ose zyra regulatorit ose institucionet ta krijojnë një one-stop shop, ku kompanit mund të drejtohen vetëm në një vend dhe këto procedura byrokratike të eliminohen. Në mënyrë që të jetë më e përshtatshme për kompaninë që të aplikojë dhe të marrë licencën. Ta them një shembull. Për energjinë solare, kërkohet një licencë e impaktit në ujra. Tash, pyetja valide është, çka është lidhja mes panelit solar dhe ujit? E vetëmja lidhja është se uji kërkohet për t'i pastruar panelet solare. Por ti duhet ta marrësh një licencë që nuk kupton se duhet të shkosh në ministri dhe të aplikosh për këtë licencë. Pra janë kështu disa procese të cilat e dëmtojnë shumë lehtësinë e të bërit biznes në fushën e burimit. Mirë, a mendoni se politikat e tilla për promovim të investimeve janë në favor të investimeve lokale, se e dinë që edhe Kosova ka potencial të brendshëm të investues. A mendoni se licencimi është më i lehtë për tuajt apo për kompanitë vendore? Mendoj që licencimi duhet të jetë i njëjtë. A është i njëjtë? Nuk jam në dieni nëse ka ndryshime të mëdha, po besoj që duhet të jetë i njëjtë, sepse nuk ka në specifikacion shtetë që ishtë dashtë mjë kërku investitorë të fujtë. Në disa licenca kërkohet që të ketë përvoj 3 vjeqare në fushën e caktume. Dim që shumica kompanive në Kosovë nuk e kanë atë përvoj. A është kjo një loj diskriminimi? Po shefe tash, unë nuk isha me thënë që është diskriminim, unë do t'ju kërkohet një eksperiencë për shkak se edhe kompanitë vendore do dinë se si të dispeqohet, si të menagjohet. Mirë, kompanitë e reja që të themelohen. Kompanitë e reja që të themelohen. A është diskriminus kjo për kompanitë e reja kosovare? Po në atë rast mund të thuar që është diskriminuese. Pra kompanitë e reja nuk mund të aplikojnë për licencë energjetike? Duhet ta dëshmosh që ke një eksperiencë sipas
të të kushteve të cilat janë në fuqi, duhet ta dëshmosh se ke përvojë të në burimet e ripërtërishme dhe ke punuar disa projekte. Në këto raste shumica ndoshta kompanive kanë ose disa prej tyre kanë kërkuar edhe mbështetjen nga kompanitë jashtme, të cilat kanë krijuar një konsorcium dhe kanë aplikuar. Por që atë du të them është se në listën e të para kualifikuarve për burimet e ripërtërishme, sidomos në burimet tjellore, kemi disa kompani vendore të cilat kanë marrë licenca, të cilat janë vendore, kemi edhe kompani të cilat kanë krijuar konsorcium me kompanitë e huaja nga jashtë, dhe janë mbyllur këto, sepse si cila nga këto burimet e ripërtërishme ka një skemë mbështetëse deri në sa megawatt shteti mbështet atë, dhe për shembull energjia solare është mbyllur për shkak se janë arritur a s'ka deal më? Coqet, tash problemi është që ne përmendojmë që nuk ka deal, por në fakt nuk jemi të vetëdijshëm që ne jemi në pozicion shumë më të favorshëm se shumica e shteteve evropiane kur vjen te rrezatimi ose ditët te kapaciteti termik i Kosovës. Dhe çka dua të përmendim së fundmi është se IRENA, e cila është agjencioni ndërkombëtar i burimit të ripërtërishme, del me publikimin e tij të fundit dhe thotë që për gjithë Ballkanin, po edhe për secilin vend veçanërisht, thotë se kanë kapacitet shumë më shumë për energji të ripërtërishme se sa që po shtyhen qeveritë vendore. Do të thotë, kapacitetet ekzistojnë, normalisht që ne duhet shtyjmë edhe që të funksionalizojmë sa më shumë burimet e ripërtërishme, për shkak se është një energji që s'ke nevojë as me nxjerr nga jashtë, as me... Nështë a kemi nostalgji për tymin e qymyrit, apo? Shpesh, do më thonë, e përmendin këtë rastin, kur poleni ju shkakton të lashe njerëzve dhe të të stina pranverore, sepse jem nështë amësu që të thithin plunin dhe timin e dioksidit karbonit. Cilat jenë orientimet e kosidit në të armën, qëfar projektesh keni pa raporte realizoni qoftë nivelin kosovar, qoftë në nivelin ndërkombëtar? Ne në dy vitit e fundit në takimet tona që kemi bërë për strategjin e kosidit në Kosovë, po gjithashtu edhe në dialogun që kemi pas me institucionet publike të Kosovës, kemi ftuar disa partner tanë nga rajoni për të parë se çka në realitet po bën kosidit dhe se si po i shtyhen politikat për energjinë e gjelbër dhe ekonominë e gjelbër. Dhe nga këto takime ose nga këto partneritete që kemi zhvilluar me partner tanë, ka lindë ideja që mund të ndoshta të transferojmë këtë njohuri që ka kosidi në nivel rajonal. Dhe së fundmi ne kemi krijuar një rjet organizatave të cilat avokojnë gjithashtu për burimet e ripërtërishme dhe për zhvillimin e qëndrueshëm në rajon, në 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, dhe në muajin maj kemi konferencën ndërkombëtare të cilën po organizojmë me komunitetin, sekretarinë e Komunitetit të Energjisë në Vjenë, ku do të jenë pranishëm disa ministra rajonal dhe partner tonë me cilët do të zhvillojmë debatin për zhvillimin e qëndrueshëm, tiret Sustainability Forum. Pra kjo është një shtys që ne po e bëjmë si kosit fillimisht. Si lojtari rëndësishëm në rajon. Në rajon, dhe po e mbledhim akterët e nivellit të lartë, njërë që dialogun të bëjmë në nivel shumë më të lartë. Kjo është bërë për shumë arsye, e para strategjit rajonalit e energjisë duhet të orientohen karshi një tregut të liberalizum dhe në karshi një liberalizimi më gjerë të tregut rajonal. Pra që të mësohemi të funksionojmë në një treg të hapur dhe të mos mbyllemi duke ndërtuar kapacitetin me qymyrë se cili veç e veç duke u thirur në sigurinë energetike, sepse siguria energetike duhet ndodhë edhe me kapacitetit e burimit të ripërtërishme jo vetëm me qymyrë. E dyta është që ndryshimet klimatike të cilat janë duke u luftuar vazhdimisht nuk mund t'i bëjmë si vende veç e veç, por vetëm në momentin kur ne bashkohemi si Ballkan Perëndimor dhe i adresojmë gjërat si një region, kashin ndryshimeve klimatike. Dhe e treta është që të shohim se si mund të operojmë ne individualisht në treg të përbashkët dhe t'i shkëmbejmë përvojat dhe eksperiencat tona në nivel regional.
Pra, ky është niveli të cilin Balkan Green Foundation është duke shtyrë dhe është duke ndodhur më tani në nivel regional me aktorët më të mëdhenj të fushës së sektorit të energjisë, në mënyrë që ky debat të vazhdojë edhe më tutje. Visar, faleminderit shumë për pjesëmarrjen në emisionin VIP Intervista. Shpresojmë që synimet të arrini ju dhe të kemi një Kosovë më të pastër, më energji të ripërtritshme edhe me perspektivë për të ardhmen e fëmijëve tanë. Faleminderit shumë, ajo është edhe vizioni jonë me të cilin po shpresoj që një ditë do t'ja dalim dhe do t'a kemi një rajon me më pak sëmundje respiratore, me më pak dëme në ambient që shkaktohen nga tymi dhe nga mbetjet fosile kështu me radhë. Kështu që po shpresoj që një ditë do t'jetojmë gjithë në një Kosovë të pastër. Faleminderit shumë. Tre shikut të nderuar, në VIP intervistën e sotme ishte Visar Azemi, koordinatori i rrjetit të organizatave civile KOSED. Ju faleminderit për vëmendjen.